Po ç'të bëjmë tani? Tani duhet t'i zbatojmë porositë që na dha. Atëherë, shumë mirë, unë them ta ndajmë skenën. Si ta ndajmë? Gjysmën ta marr unë, ndërsa gjysmën tate ta ndajmë për gjysmë. Jo, ore! Kështu tha ai, kështu tha. Jeni dakord ju, kështu duhet ta ndajmë ne? Jo, po s'ka mundësi, shiko. Populli As ata nuk janë dakord, se kjo skenë tani nuk na takon as ty dhe as mua. Po do të jetë vetëm për një vajzë adoleshente shumë të këndshme, e cila quhet Nikita! E ndjekim! Do më çmenda fare! Jam çmendur fare! Ça është kjo letër? Niki, jam mami që të shkruaj. Isha në dhomën tënde, e pashë që ishe shumë rrëmujë. Edhe ashtu e lashë. Bluzën që kishe sipër televizorit ta hodha te ambazhuri. Pantallonat që kishe sipër tavolinës i futa poshtë krevatit. Këpucët që kishe te karrikja i futa në frigorifer. Dhe atë shishen e birrës që kishe fshehur poshtë dyshekut e piu babi. Alo! I mbarove punët ti moj? Kush je ti? Gjeje kush jam. Fol edhe një herë se si ajo... Gjeje moj, gjeje kush jam. Si ajo debilja e të dytës së më duket. Fol Jo, edhe jo. një çik mi se që je debile, je debile ti, po s'e di se kush je. Fer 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 ma bën fustani, fer fer fer. Ma, ti je? E gjete o ylli mami sa të mençur të kam, e gjete. Po ça ke që bën si idiote mi? Se ashtu është prandaj. O ba, ti je? Jo, jo, nuk e gjete. Ëh, Xhaxhi Koli, ti je? Kush është ky? Koli! Edhe emrin ma ke ndryshuar moj! O ba, po të thashë një herë je ti ti hiç fare. Kota. Si e kam emrin unë moj grua, foli moj vajzës tregoji moj emrin tim se s'më di më as emrin. Gomar e ke po mbylle gojën dhe mos e tremb vajzën ashtu më. Dëgjove! Mirë ta bëri. O ma! O ma, thuj çik babit të më japin çik ato lekët se do iki te parti që do bëj me shkollën. Po ne sikur e lamë që do bënim punë të shtëpisë njëherë me mamë pastaj. Po i bëra pra, e fillova, mbarova me kuzhinën, tani do filloj me dhomën. Po po, në kuzhinë në fakt i kishe bërë shumë mirë, i kishe qarë me lot. Po ti kishe thyer gjysmat e pjatave moj. Po pse moj? Bjere mua telefonin! Po kam gjithë jetën që laj pjata dhe vetëm një kam thyer moj. Edhe atë që e kam thyer, e kam thyer se ma theu jot ëm në kokë moj. O Busho, po pse faji im është? Unë i lava pjatat shumë mirë, i shpërlava, edhe mendova që t'i thaja, i futa të bëja një centrifugë në lavatriçe, edhe ato u thyen. Faji im është. Jo moj, po për t'i tharë, pse s'i fute në mikrovalë, ha? E, me valë, me valë, ashtu është, me valë. Çfarë po bën tani? O, po lexoj një libër. E, më në fund, më në fund. Çfarë libri po lexon? Justin Bieber, I love you. Kush është ky moj? Është një i dashuri im ba. Si the moj? I dashuri im! Ku e ka shtëpinë ky Jasemini se do ja këpus veshët? Po ça Nuk keni moshë për gjëra të tilla ju! Avash, ma avash, mos mos bëj ashtu. Se ja fute kot fare ja fute. Po është këngëtar famoz. Mos më qesh mua ashtu, po më dëgjo me vëmendje. Për një orë dhomën duhet ta kesh rregulluar. O ba, po lekët ku t'i gjej unë? Lekët i ke sipër pianos. Po ku kemi piano në shpi ne më? Ah, se harrova, i ke tek labi topi. O ba, po as labi top nuk kemi. O, nuk kemi? Hë. Më fal se i paskemi rënë gabim. O ba! O ma!